Mirë se erdhën, nxënës të mi të dashur. Lot me gruta do t'i ngush, mollë dartë të jerosh. Unë kam lexu librin e Angeli Blu. Kam lexuar dhe këtyrën Benjë të ecën dhe. Pas obligimit ligjor të Ministrisë Arsimit të bëhet në llogaritë e prindërve dhe të njëjtit të blejnë tekstet për fëmijët e tyre. Dhe interesi i prindërve ka qenë që mos të merren me këtë çështje.